Met people, jemi në javën e 5 që shikoni artistët janë në skenë duke u përgatitur për performancën e tyre. Dhe ne si gjithmonë jemi këtu për të ndjekur backstage-et përpara se ato të performojnë. Për më tepër, ndiqni këngën magjike Ghost Man. E para hyn Debora, e dyta hyn Elisabeta me Brendin, i treti Henry, e katërta Orgesa dhe e pesta Jessica. Elisabeta, ti do jesh me ta. Provoj pak shkallën të lutem. Pra, spritja juaj, këtë do tjetë spritje e festivalit të legjit të kërujës. Po, është e këtë kësë magjike, pra, e energji të spritës të kukur, të kushtetur. Eja, Elisabeta, hapa, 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 do përshëndesësh, dora, po, ec, okej, okay. Mirë, shumë mirë, pa probleme. Atëre, qëma, qëma, të gjithë do përshëndesë të kamera, shikoni kamerë të një të kuqe, se cili është atë që ju duhet të përshëndesë. Fillojnë pra. Që kemi med, unë jam Elisabeta Krasniqi. Këtu në këngën magjike vi për herë të parë, vi zbashku me bandin tim i cili quhet Black Shoes Band. Kënga që do të prezentohemi quhet Bashk. Është e kompozuar nga Fjoren Boshnjaku, tekstin e të sësiles e ka shkruar Visar Emerlohu. Shpresoj që t'i pëlqej kënga, na ndiqni dhe na votoni. Jam Debora, është hera parë që marr pjesë te kënga magjike. Kënga ime ka titullin Për ty. Shpresoj t'ju pëlqej. Teksti është shkruar nga Big Basta, një orkestrim gjithashtu. Ç'të them më tepër? Shpresoj t'ju pëlqej kënga dhe të më votoni. Përshëndetje Med, unë jam Orgesa Zaimi, jam pjesëmarrëse këtë javë në Kënga Magjike 2014. Në fakt, pas 5 vitesh mungesë rikthehem sërish me këngën Sa Keq, Sa Keq. Kështu quhet kënga. Tekstin e ka bërë Mikesha ime Ronel Hayati, ndërkohë që muzika është prodhuar nga Universal në Francë, nga Yorgos Bernardos, dhe orkestrimin e ka bërë Dominik Meyer, njerëz të jashtëm, një shqiptar. Unë jam Kelly, në vitin 2014 vi sërish në këngën magjike me këngën Asaj. Teksti i shkruar nga unë, muzika nga unë, orkestrimi nga Horsi Qendetej. Shpresoj t'ju pëlqej dhe gjeni vetë sa të pak të kjo kënga. Jam Jessica Polo. Këtë vit është hera e tretë që marr pjesë në këngë magjike dhe shpresoj e vërteta.
Kënga quhet Aura, është një këngë shpirtërore që flet për një histori dashurie jo klishe. Piano harqe, kompozon dhe orkestron Gent Mustaraj, producenti im I shkëlqyer dhe teksti është Alex. Alex ka qenë radhën e kaluar këngë magjike. Shpresoj që t'ju pëlqejë dhe ta gjeni veten në këtë këngë. Thank you.